Rrugët kombëtare në vend do të çlirohen nga të gjitha llojet e ndërtimeve dhe ndërhyrjeve pa leje deri në fund të muajit prill. Me anë të një aksioni në rang kombëtar, qeveria synon që deri para nisjes së sezonit turistik të ketë pastruar nga ndërtimet mbi 3700 km akse kombëtare në të gjithë vendin. Dy prej ministrive ajo e transportit dhe infrastrukturës, si dhe e zhvillimit urban dhe turizmit, do të drejtojnë aksionin që do të godas mbi 3500 ndërhyrje të palishme në anë të akseve kombëtare, ku rreth 900 prej tyre janë pika karburantesh. Për ministren e zhvillimit urban Eglantina Gjermeni, aksioni ka një rëndësi mjaft të madhe dhe kërkon një koordinim nga shumë institucione. Brenda muajit prill pretendojmë që vërtet pastrimi i platformave të rrugëve kombëtare të jetë i përfunduar. Kërkojmë vërtet angazhim maksimal, nga ne nuk do mungojë mbështetja edhe monitorimi i përditshëm i punës. Mendoj të gjitha këto ndërhyrje, të prishjeve të ndërtjeve pa leje, duhen, si thua, mbështetur dhe vazhduar puna, qoftë edhe për pjesën e pastrimit të territorit, po sidomos pastrimin e rrugëve, akseve kombëtare dhe dytësore. Ndërsa ministri i transporteve Edmond Agjinasto tha se ndërhyrjet e palishme në akset kombëtare janë kthyer në burim aksidentesh dhe duhet të konsiderohen si vepra penale të ndëshkueshme me burg. Situata është shumë problematike për të gjithë ata që ndërhyjn në të paautorizuar në elementet e sigurisë rrugës dhe të sinjalistikës. Masat do të jenë gjithashtu edhe penale, dhe masat penale, ju e dini shumë mirë, variojnë nga 3 deri në 7 vjet burgim për persona që ndërhyjn në mënyrë pa autorizuar në rrugë. Për 3770 kilometra që ka ky fond, do të shikojmë se janë mbi 3500 ndërhyrje të palishme. Sot në vend ka rreth 1000 karburante, ndërkohë që vetëm 10% e tyre janë me leje. Të kesh 1000 karburante në 3700 kilometra rrugë, do të thotë kesh një karburant për çdo 3.7 kilometra. Gjatë takimit koordinimi për mirëmbajtjen e rrugëve, përveç caktimit të fillimit të aksionit kombëtar, Ministria e Transporteve kërkoi edhe një 10 fishim të gjobave që vendosen ndaj subjekteve që dëmtojnë akset rrugore.